Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kosova dhe Serbia janë pajtuar në Bruxelles rreth udhërfyesit për zbatimin e marrëveshjeve të energjisë në kuadër të dialogut të mbi normalizimin e raporteve ndërmjet të dyja vendeve. I dërguar i posaçëm i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak përmes një postimi në rrjetin social Twitter ka njoftuar për miratimin e udhërfyesin për zbatimin e marrëveshjeve për energjinë e ka quajtur hap të madh përpara. Ndërkaq krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi ka shkruar se kjo mundëson faturimin e energjisë elektrike në 4 komunat veriore të Kosovës, sipas ligjeve dhe sistemit rregullativ të Kosovës. Kjo është marrëveshja e parë e arritur në kuadër të dialogut që kur Lajçak u dhëheq me këtë proces. Çdo keqpërdorim që ka ndodhur në RTK duhet të adresohet dhe të jepet përgjegjësi, ka deklaruar kryetari i bordit të RTK-s Besnik Boletini para Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, në të cilin po shqyrtohet raporti auditimit për RTK-n për vitin 2021. Boletini tha se ky raport është materiali mirë për prokurorin, si dhe kërkoi krijimin e një komisioni hetimor për RTK-n nga Kuvendi i Kosovës. Konsiderojmë që çdo keqpërdorim që ka ndodhur ndër vite në RTK duhet të adresohet, duhet të dihet dhe duhet që përgjegjësit të japin përgjegjësi të organet e drejtësisë. Konsideroj që ky raport është një material shumë i mirë për prokurorin, me për çka i bëj thirrje publike me e marr edhe me e trajtu, edhe e ka gatishmërinë edhe bashkëpunimin e plotë të bodit edhe të menaxhmentit në këtë aspekt. Ajo që mund të thëmë si aspekti për gjithë shumë është që ne si board, po dhe si management, pajtohemi me të gjitha gjetjet e zyres kombëtare të auditimit. Ne me të marrë mandatin në 10 të vitit 2021, e kemi bënë nëse mund dhe të themi një lloj skanimi të situatës, edhe këto gjetje në kurs që janë shumë të befasishme, ka segmente që janë edhe më keq, por vendosmëria jonë është që ti rregullojmë, përveç që t'i adresojmë gjitha këto çështje, ka edhe shumë çështje të tjera të cilat dalin jashtë këtyre raporteve, të cilat ne i kemi në prioritet dhe do t'i rregullojmë në vazhdimsi. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e ka quajtur lajm të mirë procesin transparent dhe të bazuar në merita të përzgjedhjes së drejtorit të RTK-s, i cili sipas saj do të hapë edhe më tej depolitizimin e medieve në Kosovë. Edhe misioni i OSBE-s e ka përshëndetur zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm. Misioni i OSBE-s në Kosovë ka një partneritet të gjatë me RTK-n dhe mezi pret ta mbështes shkumbin Ahmet Gjekajn në kthimin e RTK-s në shtëpi moderne mediatike në shërbim të interesit publik, theksohet përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere me 7 vota pro dhe një abstenim miratoi raportin me amandamente për projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Kosovës për vitin 2022. Me këtë rishikim, buxhetit i shtohen edhe mbi 150 milion euro. Ndërsa në seancën e së njëjtës, në kuvend pritet të shqyrtohet në lexim të dytë ky projekt ligj. Kur jemi te ky projekt ligj, unë mendoj që ne si grup do ta votojmë, por unë kom disa sugjerime që sa ma para vjet rishikimi bugjetor, sepse e dim që shumë projekte kanë ngecë dhe nuk mund të zhvillohen. Ne jemi para një kolapsi të investimeve kapitale dhe sa ma para që ta bim ligjin për rishikim bugjetor, aq ma mirë është. Për ndryshe, ne i themi po. Si pas regullave dhe procedurave të ligjit në agjirë finansë publike, ne kemi dërzu për atë gjithë bugjetit për pilurisë të 35, dhe si pas të cilave shpenzime janë të parapora në katorit e parapora me ligjin, cilat për qdo vit në një famyre kanë parapora një rritje graduale, po edhe vitit të caktuara ka dhe rritje. Dhe se shkojmë të kategorit e po nga fjallë a vjetë, shumë në bëgjit e kërë është 1.400
5 vjera, të mëta qëllimit 120 vjera. Komisioni për ekonomi po shqyrton mocionin e 10 deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës për shkarkimin e bordit të ZRE-s. Pasi sipas tyre, ZRE nuk ka qenë transparente me Komisionin për ekonomi dhe ka dështuar në menaxhimin me krizën energjetike. Në anën tjetër, revizia vendosje përmes shefës së grupit parlamentar e ka kundërshtuar këtë mocion. Drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, ka thënë se është shqetësuese ndërhyrja a nivelit qendror në punët e nivelit lokal. Për pronat komunale, Ibrahimi thotë se MAPL mund të shqyrtoj vendimet, por jo të ndërhyjë në to. Për këtë, ai kërkon me ngulm që niveli qendror të mbajë duart larg vendimeve të komunave. Çështja e pronës komunale, me ligjin mbi dhënien e pronës komunale, është në mënyrë decisive e saktësuar që ligjshmërinë e vendimit e shqyrton Ministria e Pushtetit Lokal, po jo të ndërhyjë në vendim. Do të thonë vetëm ligjshmërinë sa janë përcjellur procedurat në këtë rast, për shembull, a negocimi, a ka shku sipas pikave, kriteret e negocimit, a janë përmbushur, a ka shku vendimi në komisionin e vlerësimit, a ka kalu procedurën, si ka shku deri në kuvend komunal, a është marrë me shumicë votash. Domethënë këto janë ato procedurat të cilat niveli qendror, sidomos në këtë rast Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal duhet të shikojë. Për këto është shqyrtim i ligjshmërisë. E jo të ketë një autoritet në nivelin qëndror që ndërhyjnë dhe i tregon komunave se çka duhet të bëjë. Temperaturat e larta të ditëve të fundit në vendin tonë kanë shtuar dhe kërkesat e pacientëve për trajtim në qendrat e mjekësisë familjare. Thotë se i nxehti po e mundon, andaj Gjemshit Vllasaliu zuri një hije në sheshin e Prishtinës. Pak me mreve shtërsi, se i kam diku një 78, ta shi bëj. Jo bashkallaj, po ta shi kam e bëj, se po më duke që për para ka qenën, kemi pas pranë verën dhe vjeshtën e dimërin. Ta shi ka jenë bëj vetëm dy, verë dhe dimën. Kurse Tahir Azemi ka gjetur një mënyrë tjetër për të freskuar. Zhek, po të ta shi pushoj pake, të fladit i pak fytin. Miro kuha, mirë, po... Nësë e regulojmë kuën, qësh ka regulluaj atë e nalë. Ajtene Pajaziti, specialiste në qëndrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, thotë se si pasoj ngritjes e temperaturave, janë shtuar edhe rastet të cilët po kërkojnë ndihmë në këtë qëndër. Ajo foli edhe për kategoritë më të rizikuara nga i nxehti. Këto ditë është shtuar numri i pacientave në qëndrën kryesore të mjekësisë familjare, sidomos pacientat moshave të shtyrë dhe pacienta me smundje kronike. Ajo dha dhe këshilla se si duhet të mbrohemi nga temperaturat e larta dhe kohën se kur duhet të kemi më së shumti kujdes. Kisha këshillu të gjithë pacientat, sidomos ata me smundje kronike, që në mes ditë mos të ekspozohen, mos të ekspozohen temperaturat e larta, sidomos prej orës 11 deri në ora 2-3. Kurse Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës bëri të ditur parashikimet e motit gjatë këtyre muajve. Dhe se vera e 2021-tës krahasohet që vera më nxehtë prej vitit 2017, po edhe vitit 2012 ka qenë vitin nxehtë dhe ky vit do të jetë bukur i nxehtë. Edhe shkollat fillore në Prishtinë, siç mëson në RTK, do të punojnë me orar të shkurtuar këtë javë për shkak të temperaturave të larta. Ukraina përgatitet për stuhinë ruse në lindje në prag të takimit të BE-s, ku do të vendoset për kandidaturën e saj në blok. Guvernatori i rajonit lindor Luhansk, që është skena e sulmeve më të rënda ruse javët e fundit, ka deklaruar se situata është jashtëzakonisht e vështirë për gjatë vijës së frontit që nga e hëna në mbrëmje dhe se ushtria ruse ka mbledhur rezerva të mjaftueshme për të nisur një ofenzivë në shkallë të gjerë. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky kishte parashikuar se Rusia do të shtonte sulmet përpara samitit të BE-s të ajtën dhe të premten. Në një fjalim të hënën natën, ajo referuar
referua gjithashtu luftimeve si të vështira në Luhansk dhe Severodonetsk dhe qytetin si Motër, Lisiçansk. Ndërkohë, Rodion Miroshnik, ambasador në Rusi i Republikës e Veçpallur Popullore të Luhanskut, ka deklaruar se orët në vijim duhet të sjellin ndryshime të konsiderueshme në balancin e forcave në zonë. Lufta ka hyrë në një fazë brutale të avancimit rus në javët e fundit, të cilat janë të përqendruara në pjesët e kontrolluara të Donbasit, të cilat Rusia i pretendon në emër të separatistëve. Në Odesa, që është porti më i madh i Ukrainës në detin e zi, i cili është bllokuar nga marina ruse, një raket shkatroi një depo ushqimore të hënën sipas ushtrisë ukrainase. Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre evropian kanë ofruar armë dhe ndihmë financiare për Ukrainën, por kanë shpangur përfshirjen e drejtë për drejtë në konflikt. Në Islandë, shkencëtarët e NASA-s kanë rritur intensitetin e punës për të zbuluar jetesën në planetet Mars dhe Hënë. Për të kuptuar kushtet e jetesës në planetin Mars dhe në Hënë, shkencëtarët e NASA-s në Islandë kanë intensifikuar punën për të gjetur të reja. Sipas një shkencëtari të NASA-s që kryen kërkime në këtë zonë, sedimentet e liçenit të largët Sandvatin në Islandë janë jashtëzakonisht ngjashme me ato të gjetura në Mars. 5 ekipe shkencëtarësh të hapësirës do të punojnë në Islandë këtë verë, ndërsa njerëzimi po përgatitet për të rivizituar Hënën dhe më pas do të nisë drejt Marsit. Më shumë studiues të planetit Mars pritet të vizitojnë Islandën në vitet në vijim. Planeti Mars në anën tjetër është vërtetuar që ka rezerva të ujit, kështu që ato të gjetura në sipërfaqen antike të Marsit karakterizohen të ngjashme me ujrat e tanishme në Islandë. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim në edicionin orës 13.